Mirëmbrëma, është patjetër një lajm që zuri faqet e para të shtypit, ai i urimit të ambasadës amerikane për zgjedhjet në Shqipëri. Ndërkohë, Gjermania, kancelari Merz, ka dhënë viston, ka dhënë lejen që raketat gjermane Taurus mund të godasin në thellësi të territorit të Rusisë. Paralelisht kemi një ngecje të bisedimeve të administratës amerikane si ndërmjetëse për një paqe midis Rusisë dhe Ukrainës. E gjitha kjo e komplikon teatrin europian. Dua të rikujtoj edhe një herë që kur filloi Lufta e Parë Botërore, gjithë shtëpitë mbretërore ishin kushërinj me njëra tjetrën. Shtëpia mbretërore ruse ishte kushërirë me shtëpinë perandorake gjermane dhe gjithashtu me shtëpinë mbretërore britanike, e megjithatë lufta ndodhi. Ndërsa sot nuk kemi të bëjmë aspak me kushërinj, por me udhëheqës që shohin interesat e vendit tyre. Për të diskutuar rreth kësaj, unë kam të ftuar një personazh të cilin gjithmonë kam dëshirë ta ftoj kur kemi raste të tilla që kanë të bëjnë me Shtetet e Bashkuara, me politikën e madhe, ambasadorin Roland Dimo. Ambasador, kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit për ftesën, përshëndetje atyre që na ndjekin. Dhe të ndjekin shumë. Ai që na ndjek, sidomos bisedat tuaja, është një publik vërtet i rafinuar. Është ai publik i cili ndjek lajmet e jashtme, sepse duhet të kuptojmë gjithmonë që neve jemi një pjesë e vogël e hartës së botës. Prandaj mendoj që ata që na ndjekin neve politikën e jashtme janë ai publik i rafinuar i cili e kupton që Trumpi kur çohet në mëngjes nuk pyet ku është Shqipëria dhe ça po bëhet aty, Putini gjithashtu nuk ja ka idenë fort se ça halli ka Vuçiçi në Serbi, po kanë një një hartë akoma më të madhe. Madje madje kam idenë që as as presidenti francez, as ai gjerman, as ai kryeministri britanik nuk mendojnë çdo ditë për Shqipërinë, megjithëse mund ta dinë se ku bie. Ambasador, kemi një urim të ambasadës amerikane, e cila është në gjykimin tim një gjuhë shumë mekanike, por ndoshta vjen kjo për shkak sepse ka një lloj qasje ndryshe ndaj Shqipërisë, apo për mungesë të ambasadorit dhe të stafit politik të tyre, apo si përkthehet? Të gjitha bashkë mund të jenë nga pak, por më kryesore mendoj unë është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga 20 janari kanë ndryshuar gjithë qasjen e tyre ndaj botës dhe ndaj problemeve të botës. Pra, kur zoti Trump thotë që nuk do të ndjekim më monstrat edhe fantazmat nëpër botë në kuptimin e përpjekjeve të neokonëve globalistëve që donin të, sipas tij, të nën maskën e promovimit të demokracisë dhe drejtave të njeriut, për të shtynin një axhendë luftënxitëse apo të të tyren në në favor të, po themi, kompleksit militaro-industrial apo me radhë me radhë. Zoti Trump i ka urdhëruar dhe udhëzuar Departamentin e Shtetit të ndjeki një politikë ndryshe me vendet e tjera dhe mua deklarata e tyre më duket më shumë nën këtë këndvështrim, nën nën punën që bën tashmë Departamenti i Shtetit nën udhëzime të reja. Pra, marrëdhëniet me shtetet nuk janë më në raport me demokracinë dhe drejtat e njeriut, po janë thjesht marrëdhënie të reciprocitetit, të interesit bazuar në çfarë vlere ka ky vend për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe nga aq i thatë sa është ai urim, kupton që ne kemi atë rëndësi për stabilitetin në rajon për cilin ata do duhet për ata do të punojnë. Thënë kjo, referuar paksa dhe atyre që në hyrjen që bëtë juve shumë të saktë, do thosha që ne vërtet jemi pak, dhe vërtet jemi shtet i vogël, shtet i vogël pa ndonjë influencë, por në kushtet kur shprehja, do themi letrare, kur retë e luftës po rëndohen dhe mund të shkojë drejt një lufte të tretë botërore, kam përshtypjen që çdo qytetar i globit ka për detyrë të japi kontributin e tij në mënyrën e shmangjes së kësaj lufte. Në këtë këndvështrim edhe roli i shqiptarëve, kudo që janë, sidomos ata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me aq mundësi sa kanë, duhet të jenë shumë më pranë ngjarjeve ndërkombëtare për të dhënë atë kontribut modest që kjo gjë të mos ndodhi, sepse vërtet nga deklarata e Merz, nga deklaratat e zotit Trump ditët e fundit, nga çfarë po ndodh në Ukrainë, nga çfarë po ndodh në Gaza, nga çfarë po ndodh në qytetin e Kinës Jugore, duket vërtet që jemi në prag të eksakt asaj të cilës zoti Trump në fushatë elektorale i shma, i, i druhej në maksimum, akoma e kam në vesh videon ku është zëri i tij dhe thotë që nën presidencën Biden Nuk kemi qenë asnjëherë më afër luftës së tretë botërore dhe për sa çdo ditë që vazhdon lufta në Ukrainë, Rrezikojmë luftën e tretë botërore me fuqi të armatosura me armë bërthamore që mund ta çojnë globin në një Armagedon bërthamor. Detyra jonë është që ta ta parandalojmë sa të jetë e mundur dhe unë sapo të vij në zyrë do ta pa është shprehja e famshme që do ta ndaloj luftën për 24 orë. Duket që ka një frustrim të jashtëzakonshëm nga ana e tij, me deklaratë, po nisemi nga deklaratat e fundit që ka bërë, që as europianët nuk i binden, as Ukraina nuk i bindet, aq më pak Rusia i bindet, aq më pak Kina po i shkon mbas avazit, pra nga të katër anët nga është drejtuar për të patur një dritare suksesi, nuk ka çarë dot. Dhe duket sikur, të paktën këtë sekondë që po flasim, duket sikur lufta e tij me të ashtuquajturin deep state, të cilin ai e akuzoi në presidencën e parë që pengoi të realizonte objektivat e tij, duket që e ka humbur për momentin në kuptimin e po të shikosh i gjithë shtypi mainstream media në botë, i është vërsulur nga të katër anët duke i vënë në dukje paaftësinë, gafat dhe mungesën e progresit. Mbështetja popullore brenda Amerikës më duket se sot ishte në kufijtë e 39-40%, më e ulta në të njëjtin hapësirë kohore që nga data e fillimit të punës deri tani e çdo presidenti në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në historinë e pasluftës. Ky përballë gjithë këtyre gjërave është i kuptueshëm frustrimi i tij, ndërkohë që unë nuk besoj shumë se Trumpi, zoti Trump është ai i afti që mund të bënte mrekullira, por në fakt është zgjedhur një moment jashtëzakonisht delikat të historisë në cilën ndodhen Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur polarizimi i brendshëm, kur kontradiktat me jashtë, kur gjithë perandoria amerikane ndodhet në një në thonjza po them perandoria amerikane ndodhet në një moment rënie apo të kontrollit të rënies së saj në mënyrë të komanduar, në mënyrë që mos shkaktoj një ulje të rëndë, të themi në mënyrë figurative për të marrë borxh nga teoria e aviacionit. Kështu që do doja shumë që ai të kishte sa më shumë sukses në atë që nisi të bënte, sepse pata përshtypjen që në fushat dhe në periudhën e tranzicionit, ai u mundua të mbante sa më larg gjithë të ashtuquajtur neokonë dhe globalist, në mënyrë që të fillonte një faqe të re, një kapitull të ri në historinë e Amerikës, të hapte një Patjetër, do ndalohemi edhe te kjo pikë në ça stadi është Trumpi, po dua të rikthehem edhe një herë eksperiencës tuaj si një pjesëtar i vjetër i administratës shqiptare dhe pra e dini pak a shumë si funksionon se administratat janë të ngjashme, ecin me këmbë, me këpucë prej plumbi, po njëkohësisht njihni dhe administratën amerikane. Mos ju duket vallë ky urim ka të bëjë pikërisht me ato deep state-in që thatë ju që ata duke parë ndryshimet e humorit të administratës Trump, e cila thot një herë tarifa 100% me Kinën, pastaj u në 25%, pastaj 300%, janë ata të cilët maten përpara se të flasin, ambasada kërkon udhëzime në Departamentin e Shtetit, Departamenti i Shtetit desk oficeri e çon shefit sektorit, shefit sektorit e çon pak më lart, dhe është kjo vonesa duke dhënë një përgjigje diplomatike e cila në fakt as i ngroh dhe as i ftoh marrëdhëniet me Shqipërinë, mjafton që qeveria Rama mos preke interesat amerikane. Kjo është, po themi, themeli, baza, ose substanca, por në fund të ditës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës ju intereson edhe situata politike në Shqipëri, edhe influenca e shqiptarëve në rajon, edhe paqja dhe stabiliteti në këtë zonë të botës dhe kontributi që mund t'japi ky rajon për paqen në terma amerikane, le të themi, për kontributin për çështjet e sigurisë për cilat shqetësohen Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në të gjitha të procedurën që ju e përmendët është eksakt ashtu, që formulohet këtu, miratohet atje me radhë. Por mos harrojmë një gjë që sidomos në mungesë të ambasadorit dhe zëvendës ambasadorit. Nuk besoj se luan një rol të madh mungesa e ambasadorit. Jo, sepse këta teoritë komplotiste shqiptare kishin thënë që shikoni, atëherë uroi Yuri Kimi, ndërsa tashti po pra uroi Yuri Kimi se ishte ambasadori Yuri Kimi. Po të kishte ndonjë ambasador tjetër, ndoshta do ta kishte bërë në emrin e tij ose. Unë kam përshtypjen shumë që ajo që pengohet në rastin kur nuk ka ambasador dhe kanë ngarkuar me punë është aksesi i ambasadës në vend se sa komunikimi i ambasadës me qendrën e saj. Komunikimi i ambasadës me qendrën e ngarkuar me punë është në rolin e ambasadorit dhe atë të njëjtin nivel aksesi që do kishte informacioni që do vinte nga ambasadori në Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të shkojë dhe ngarkuara nga i apo e ngarkuara me punë. Kështu që në komunikimin e ambasadës me qendrën e vet nuk ndryshon një gjë të madhe. Ndryshon këtu në Shqipëri, që ndryshe e shikoni ju dhe unë, apo kushdo qoftë në Shqipëri, një të ngarkuar me punë dhe ndryshe e shikojmë një ambasador. Jo, e shikoj në siç e shikoni ju, në fakt, më thënë të drejtën që është kjo, është qëndrimi i Departamentit të Shtetit. E, po kam përshtypjen që në masën e gjerë në Shqipëri ndryshe tingëllon ambasador, ndryshe tingëllon i ngarkuar me punë, që ndoshta edhe një pjesë e mirë thon palesi që nga i ngarkuar me çfarë. E po ne e kemi këtu, ç'a je, a je zëvendës apo s'qen ke gjë? Pas ke do. Po ajo që do të duhet veçuar, them unë, në këtë moment është një diçka që mund të jetë koincidencë e e një gjëje që ka vite që qarkullon. Domethënë, ndërprerja e varësisë së Shqipërisë dhe të shqiptarëve nga gjykimi i huaj. Pra ne, që nga 97-ta sidomos, po më themi dhe nga 92-shi, kemi kultivuar një lloj varësie që po nuk na certifikuan të huajt ne nuk quhemi, po nuk na thanë këta që e kemi mirë këtë punë, ne nuk e kemi mirë këtë punë. Pra, qëndrimi i Shteteve Bashkuara të Amerikës ka kohë që është diskutuar për aq sa kam qenë edhe unë prezent, po edhe më mbrapa me sa e kam ndjekur, që kjo lloj varësie e shqiptarëve nga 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 faktori ndërkombëtar do duhet reduktuar. Dhe si të, si është mënyra më e mirë për të reduktuar është koincidenca që zoti Trump vjen me ide të reja se si duhet organizuar shteti Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si duhet ta zhvillojnë ata politikën e jashtme, dhe ky është një rast ideal që të ndryshohet mënyra e komunikimit, pra të mos kalohet në ato superlativa që interpretohen pastaj nga grupet e ndryshme politike në Shqipëri që më mbështeti mua dhe mbështeti atë, po mbështeti. Thjesht një formulë shumë neutrale, mbështesim Shqipërinë në progresin e saj, do bashkëpunojmë për interesat përbashkëta. Pra, ja kanë hequr mundësinë çdo kujt që të mund të fitojë kapital politik me deklaratat që vijnë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse më në fund të fundit dhe ata e kanë kuptuar që çfarëdo lloj deklarate që të bëjnë, partitë politike shqiptare do të gjejnë çerekun në favorin e vet njëra dhe gjysmën në favorin e vet tjetra dhe do të kuotojnë, do të citojnë atë pjesë që ju intereson atyre sikur ajo tjetra nuk ekziston. Kjo ka qenë modus operandi, le të themi, e politikës shqiptare në gjithmonë. Edhe sot e kësaj dite OSBE-ja mjafton të bëjë një raport ku të thotë një pjesë, një palë do i referohet asaj që i intereson, pala tjetër asnjëherë politika shqiptare nuk i referohet një raporti ndërkombëtar si i tërë, që vë në dukje edhe një progres që është arritur, po edhe një e metë që duhet korrigjuar, po edhe një ndryshim legjislativ që duhet bërë. Kështu që në këtë këndvështrim kam përshtypjen që urimi i Shteteve Bashkuara të Amerikës është novitet, por që unë do e interpretoja si hap i jashtëzakonisht i rëndësishëm në drejtim të asaj që ne do duhet gradualisht të mos varemi nga të tjerët për të gjykuar për gjëra që na takojnë. Domethënë na kanë thënë, jeni një çik më të pavarur, kini një çik më respekt për veten. Absolutisht, për të mos thënë që që nga 20 janari Marco Rubio i thotë të gjithë europianëve që nuk ju duam më për vasal. Domethënë, po ta shikosh gjuhën me të cilën është shumë përbuzëse gjuha me të cilën ju flet Shtetet e Bashkuara të Amerikës partnerëve të vet europianë, sepse vërtet nuk i do më në atë rol që kanë qenë deri tani. Kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës paguanin për mbrojtjen e tyre, ata kishin një mirëqenie shumë më të lartë ose të krahasueshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe i, i, e kishin marrë si të mirëqenë që janë ata që duhet përgjigjen për sigurinë e tyre. Tash i thotë nuk ju duam fare që t'ju kemi shok, nuk ju kemi më shok. Bile zoti Trump tha para rreth 10 ditësh që BE-ja është më e keqe se Kina në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që në Po pra, në këtë këndvështrim po të shikojmë se si sillen amerikanët mbas 20 janarit 2025 me partnerët e tyre, me aleatët, ë, merr me mend se si mund të sillen me ne. Unë un them që është sukses i jashtëzakonshëm që me ne janë sjellë në atë formë me, me shumë respekt bile do ta konsideroj atë telegramin në krahasim me mënyrën se si janë drejtuar Francës apo Gjermanisë apo dhe që do vazhdo Anglisë Kur ai i thotë kryeministrit të Mbretërisë së Bashkuar, keni kujdes se po kufizoni lirinë e shtypit, domethënë vërtet që është një gjë e jashtëzakonshme. Kështu krahasuar me të tjerët, ai tele, ai urim, ai formulim mua më duket jashtëzakonisht i i, i saktë dhe edhe inkurajues për ne. Ndërkohë juve keni qenë ambasador dhe pranë organizatave ndërkombëtare. I kanë barur shpresat opozita te raporti OSBE-ODIHR-it. Ndodh që raporti OSBE-ODIHR-it ta përmbysë situatën, të kërkojë zgjedhje të reja. Mbaj mend që në rastin më ekstrem, 97-ën, kërkoi përsëritje në 17 vende, në mos gaboj, apo Departamenti i Shtetit. Kështu është. Në zgjedhje në 96-ës, në fakt. Në 96-ën, në fakt. Pra, në një farë mënyre, leximi im, po besoj Leximi korrekt i, i situatës në 96-ën ishte që ndodhi ça ndodhi, këta që kanë fituar zgjedhjet i kanë fituar sepse kështu do populli shqiptar. Ju keni devijuar maxhorancën në kuptimin jo 60%, 70 masën. Pra, të bëhen të përsëriten zgjedhjet në 17 zona, në mënyrë që të rivendosin një lloj ekuilibri sepse u bë 100 me 0. Dhe ishin në fakt 130 me 10. Pra po ju thoshte mbajeni dhe shumicën presidenciale, por exact. bëni Sepse Saliu kishte hall të kishte shumicën e zgjedhjes president. Kështu që nuk besoj se do të ndodhi në një kushedi çfarë me raportin e ODIHR-it, OSBE. Njësoj siç ka qenë, siç ka ndodhur në të kaluarën, do vënë në dukje disa të meta këtu dhe disa të meta atje, të cilat në shumicën e rasteve unë besoj që janë të fryra nga opinioni i brendshëm, nga grupimet e ndryshme që flasin në bazë të interesave të ndryshme. Dhe shumë mirë, le të reflekt, mirë është për Shqipërinë të reflektohen të gjitha kritikat që kanë të bëjnë me zgjedhjet në mënyrë që të kemi zgjedhje sa më të mira, por ajo që në një sekond njerëzit duhet të kthejnë kokën mbrapa dhe të shikojnë, duhet të shikojnë që ne kemi ligjin elektoral më të gjatë në botë, rreth 130 faqe. Sepse mundohemi që të imagjinojmë çdo situatë të mundshme që do ta zgjidhim përmes ligjit. Ndërkohë i bie që duhet të kemi një polic mbas çdo zgjedhësi, mbas çdo votuesi, që të ruajë se si po voton e po i zbaton ligjet apo jo po i zbaton rregullat. Domethënë e e e çojmë përtej përmasave normale një një nuk rregullohen të gjitha gjërat me ligj, po nuk pati një lloj formimi bazë, po nuk pati një lloj besimi reciprok. Domethënë ne shfaqim një lloj, nuk e di, mbase nuk është fare e vërtetë, po nga ato që kam lexuar unë, më më duket sikur në Turqinë e Anadollit, në Turqinë Otomane të shekullit 16-17, ishin njerëzit që kishin këtë lloj mosbesimi ndaj njëri tjetrit dhe ne vazhdojmë e, e kemi marrë deri në shekullin e 21 një lloj mosbesimi të jashtëzakonshëm karshi njëri tjetrit. Ndërkohë që nuk më duket se është kështu, jeta e përditshme i ka bërë njerëzit që të jetojnë me njëri tjetrin, besojnë, bëjnë biznese, martohen, kalojnë jetën nëpër komunitete. Po të lexosh raportet që flasin, të, të duket sikur ka një atmosferë të jashtëzakonshme mosbesimi, çka nuk përputhet me realitetin. Mos harrojmë edhe një gjë që ë nuk do doja që të isha i vetmi ta thosha, po mos harrojmë që organizatat ndërkombëtare kanë një një përqindje të justifikimit të ekzistencës së tyre në atë që bëjnë dhe në, në atë që shkruajnë, domethënë edhe sikur të mos ketë asnjë gjë, do të gjejë një gjë që të justifikojë me prezencën e tyre këtu. Për të mos thënë tjetër, për të mos thënë tjetër tjetër fare pastaj që Odiri është okay, është një organizatë e specializuar për zgjedhjet, por kupola e OSBE-s është totalisht e vjetruar. OSBE-ja është një organizatë që ka lindur me propozimin e rusëve, një iniciativë që sovjetikëve, më sovjetikëve, iniciativë që 1926 për të drejtat e njeriut. Në fakt në vitin 76, në Helsinki është firmosur në 75-ën, po. Bisedimi ka filluar në 72-shin, por ideja e OSBE-s ka qenë thjesht puna e kufijve. Dhe në retrospektiv, ndërkohë që ne patjetër dhe drejtat e njeriut edhe është janë të tre shportat politike dhe të sigurisë, të drejtat e njeriut dhe ambientit dhe ekonomia. Por në të siguri, në të ushtrisë të sigurisë ishte atje ku ngulmonin rusët që ishte sovjetikët, që ishte pjesa e mosndryshimit kufijve. Në të drejtat e njeriut insistonin perëndimi amerikanët dhe Europa. Rusët besonin që sanksionimi në kartën e Helsinkit i mosndryshimit kufijve do t'i mbronte nga rënia, por nuk i mbrojti fare nga rënia. Ashtu sikurse dhe Jugosllavët nuk i mbrojti fare nga shkatërrimi i Jugosllavisë. Dhe e, e zgjata pak si shumë këtu për të dalë një Jo, edhe duhet ta kuptojnë njerëzit se ç'është jo, kjo organizatë. Ka një ka një pikë shumë interesante, se mua më ka interesuar shumë duke qenë diplomat dhe duke qenë sepse e ndjeja një lloj një lloj shikimi shtrembër nga kolegë të ndryshëm që pse nuk ishim neve Shqipëria pjesë e, e, e firmosjes në Helsinki, ndërkohë që na kishin ftuar. Dhe aty ka jashtëzakonisht shumë hile, po të shikosh korrespondencën diplomatike, edhe na kanë ftuar dhe s'na kanë ftuar, dhe i kanë ftuar dhe s'i kanë ftuar, dhe ato që kemi kërkuar ne si kushte për t'u plotësuar përpara se t'i firmosnim, pra edhe atyre ju ka ardhur mirë që ne nuk vajtëm. Por ajo më interesante që do të dosha të them është që në atë kohë Shqipërisë nuk i konvenonte fare mosndryshimi i kufijve. E qartë. Sepse bëhesh fjalë për 2 milionë shqiptarë që jetonin në Kosovë dhe ne nuk kemi dashur asnjëherë që të sanksionohej ajo vijë ndarje e kufirit siç u bë në atë kohë. Sepse gjërat janë vërtet edhe nga pikëpamja ligjore kanë një mospërputhje. Për shembull, nuk ka asnjëherë asnjë traktat paqeje midis Serbisë dhe Turqisë që Turqia të ketë ceduar Kosovën që Kosova të jetë pjesë e Serbisë. Pra ligjërisht Kosova asnjëherë nuk ka qenë pjesë e Serbisë. Ka qenë një territor i okupuar i cili është kooptuar pastaj në në Jugosllavi për shkak të Serbisë. Ka qenë i perandorisë otomane. Otomane. Po në 1912-ën kur serbët fituan dhe e pushtuan me luftë, pra ja shkëputën me me dhëm, me thonj, edhe me me shpatë dhe me gjak Turqisë atë krahinë. Nuk Turqia nuk u ul që të bënte një, një traktat paqe dhe thoshte, "Ok, këtë territor po e cedojmë." Pra ligjërisht Kosova nuk i ka takuar asnjëherë Serbisë. Kështu në këtë këndvështrim, hera e dytë që e dëgjoj nga juve sepse është një e kam lexuar vetëm nga një studiues kosovar, i cili në, të njëjtën gjë thotë edhe për vilajetin e Janinës edhe për të, të gjitha i quan të Në këtë këndvështrim, ne Shqipëria, pavarësisht që ndoshta Enver Hoxha kishte halle të tjera, të drejtave të njeriut, e të kishës, e të fesë, e ku di unë, patjetër që të gjitha janë. Por ishte edhe ky element, të mos njihnim kufijtë Sepse nuk ishim dakord me atë ndarje që ishte bërë botës. Është shumë interesante në fakt të kthehesh mbrapa në kohë dhe të. t'i gjykosh që në që në gjenezën e tyre problematikat. Ambasador, vijmë tek administrata Trump, te ai që juve e quajtët Deep State, i cili reflektohet edhe te qëndrimi ndaj nesh. Neve e përmendëm edhe në emisionin e shkuar ku folëm për një lloj frenimi që ju ka bërë këshilltarit të sigurisë, e detyroi Trumpin që a e detyroi, a me qef, a pa qef iku këshilltari Waltz. Gjithashtu kemi një shmangje të njeriut shumë të fuqishëm, numrit 2, pronarit, njeriut më të pasur të botës, Elon Musk, ku Trumpi tha, shiko, ti si duash, n'daç rri, n'daç ik, i tha, po, si me thënë, i la të kuptonte që nuk je ai që bën ligjin këtu, këndoj unë. Kam frikë se edhe Trumpi nuk është se këndon dot kaq kollaj. Pra, mos kemi një lloj rezistence të atij deep state-it dhe një qëndrueshmëri për t'u kthyer pastaj në vija tradicionale që ka çdo perandori. Juve s'ju pëlqen termi perandori, po Po, unë e quaj në fakt një perandori sui generis, holografike. Në, me gjithë, se me 180 baza në gjithë botën, Jo, mua më stonon termi perandori në kuptimin e funksionimit, domethënë perandoritë janë vertikale, kurse unë kam besuar dhe vazhdoj të besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë një organizim demokratik nga Patjetër, po kurse perandoria në këtë në këtë në perandori të tjera për shumë më pak ta prisnin kokën, në Shtetet e Bashkuara nuk ta presin kokën edhe po shash Trumpin. Në këtë këndvështrim, por ajo që sot që po flasim, duke filluar nga dita e shtunë, sot është e mërkur, 4-5 ditë e fundit, më bëjnë të mendoj që deri tani të paktën Trump e ka humbur luftën me atë që quhet Deep State. Dhe një nga arsyet është sepse më duke ditën e shtunë, ose duke gdhirë e diel, një numër i konsiderueshëm dronësh nisur nga Ukraina kanë tentuar të godasin helikopterin me cilin udhëtonte presidenti i Rusisë Putin gjatë një udhëtimi nga Moska në Kursk. Dhe në të njëjtin kohë që ka ndodhur ky lloj sulmi, është një kështu website që monitoron lëvizjet e avionëve, itam.com diçka, i cili thot se në ato orar, rreth e përqark detit të zi, Odesës dhe Krimes, ka pas një aktivitet të jashtëzakonisht të shtuar të avionëve të zbulimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe besohet që natyrisht dijeni për fluturimin e presidentit mund të ketë marrë Ukraina edhe nga spiunët e vet që kanë në Rusi, po besohet shumë që e ka marrë nga amerikanët dhe që më tej sulmi me raketa dhe me dron nuk mund të bëhet pa dijeninë e ekspertëve amerikanë, i bën njerëzit të besojnë shumë më tepër që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pasur dijeni për të gjithë këtë aksion. Pra, për tentativë për të vrarë presidentin e Rusisë. Dhe unë jam i sigurt që kjo gjë është vepër e atyre që janë poshtë Trumpit. Dhe bile dje par dje kur u pyet nga Fox News që se u shpreh ashpër për Putinin që është çmendur, po vret njerëz, këtu unë e kam njohur ndryshe, kështu, dhe dikush i tha, po a jeni dijeni që është sulmuar helikopteri i tij? Jo, tha, nuk di. Pra, i bie që Deep State vepron ndën rrogoz dhe saboton atë veprimtari që bën zoti Trump gjatë ditës, pra për të nxitur negociatat, për të arritur një paqe. Në këtë këndvështrim them që është një humbje e madhe për zotin Trump në raport me luftën që ai zhvillon kundër të ashtuquajturit Nuk mendoni që e ka bërë Trumpi dhe e mohon për efekte? Nuk besoj, nuk besoj. Nuk ndodh, sepse ajo që e bën të gjithë historinë goxha xhalo është që Trump e di fare mirë që ka një urdhër ekzekutiv të presidentit Biden për që e udhëzon CIA-n për të zhvilluar çfarëdo lloj aktiviteti në dëm të Rusisë, Federatës Ruse. Pra këtë urdhër ekzekutiv fare mirë Trump gjatë këtyre 3 muajve që ishte në pushtet mund ta kishte anuluar. Për sa kohë ai urdhër është në fuqi, CIA dhe gjithë institucionet e tjera amerikane që janë në këtë linjë veprimi do të vazhdojnë të zbatojnë urdhrin e ekzekutivit të presidentit. Pra, kjo që sapo thash, është në favor të asaj që thatë juve që e di dhe bën sikur se di. Unë besoj që nuk e di. Unë besoj sepse nisur nga ajo që ka thënë në fushatë, nga ajo që ka thënë në periudhën e tranzicionit, që unë do ta shmang luftën sepse jemi në prag të një lufte bërthamore, po për ta shmangur luftën më duhet që të çmontoj të gjithë establishmentin neokon, globalist dhe marksist, Të cilët nën maskën bashkuar në një nën maskën e luftës për përhapjen e demokracisë dhe të drejtave të njeriut kanë shkatërruar Amerikën dhe atë dëm që i kanë bërë Amerikës Kina dhe Rusia do ta ëndërronin. Kështu që në këtë këndvështrim njohja ime e personalitetit Trump është e atillë që ai vërtet ka ardhur me një lloj misioni, siç e quan edhe veten që është me mision, për të bërë paqe dhe për të ndryshuar situatën, sepse ka një kontradiktë të jashtëzakonshme. Ai është miliarder dhe në ceremoninë e inaugurimit kishte gjithë miliarderët nga mbrapa dhe po të shikosh shtypin mainstream, shtypin kryesor, të gjithë janë vërsulur dhe thonë që ai po bërë dhe ta, i, ligji që u kalua pardje në parlament, Big Beautiful Bill që e quajtin, domethënë për shkurtimin e taksave etj etj. Duket që është totalisht në favor të të pasurve. Por ajo që e ka sjellë Trumpin në pushtet është pikërisht MAGA, baza MAGA, që janë ata që janë të varfër. Dhe ky do të bëjë diçka patjetër për ta, siç ka thënë dhe sekretari vetë i Thesarit, kur 50% amerikanëve janë zero, nuk kanë asnjë lek, jetojnë nga dita në ditë, nga paycheck to paycheck. 50% e tjerëve zotërojnë 100% të aksioneve nëpër bursa apo kanë konto nëpër banka. Dhe Trumpin e mban në pushtet dhe e bën që të ketë kontroll mbi gjithë kongresin, pikërisht kjo 50% e popullsisë që është baza e tij. Pra, ai ndjen një detyrim që karshi këtyre që nuk kanë asgjë dhe përballen me 1% amerikanëve që zotërojnë 30% të pasurisë amerikane. Pra, në qoftë se ai nuk do të jepte asnjë lloj rezultati në mbështetje të këtyre njerëzve që nuk kanë me se të mbyllin muajin sistemin neve në Shqipëri, atëherë do të ishte i humbur. Në këtë këndvështrim ka një kontradikt të madhe që një miliarder do duhet mendojë për popullin e thjeshtë. Sapo do ta thoja, nuk ma merrte mendja kur ambasador që ky do ishte kaq njeri i paqes, për interesat e veta pa diskutim. Por ka një shpjegim shumë të thjeshtë, më se kam dëgjuar unë, duke qenë biznesmen i mbrujtur, ndjen që lufta shkatërron. Biznesi krijon, lufta vetëm shkatërron. Pra ka një dhe në ato që kujtimet e veta që ja kanë mbledhur, sa i vetë nuk di të shkruajmë, duket ja kanë mbledhur dikush, thotë që i ka pas bërë përshtypje shumë të thellë të reagimet e xhaxhait vet, që ka qenë inxhinier bërthamor, lidhur me armët bërthamore dhe qysh kur ka qenë i vogël, ka kultivuar një ndjenjë tmerri dhe urrejtje për këto lloj armësh. Pra, është vërtet deri tani të paktën një njeri i paqes. Fare mirë kushdo mund të thotë, është ai që po furnizon Izraelin me municione, me pare, me gjitha që po bën atë që po bën. Patjetër që nuk mund të flitet me terma kategorik, por përpjekjet e tij apo të themi Ai s'ka hapur ndonjë luftë. E, eksakt. Dhe mesazhi me të cilat ka ardhur në pushtet është krejt ndryshe nga ato që kemi dëgjuar deri tani. Një ndër arsyet thonë që do ta shkëpusi Rusin nga përqafimi i Kinës, sepse është një përqafim mbytës, por edhe humbet një lloj, jo vetëm që fuqizon Kinën, po humbet edhe le të themi një partner, se aleat s'mund të quhen kur këta të dy. Ndërkohë, ambasador doja të bëja një pyetje edhe për Rusin. Kjo goditja për Putin, mos është një veprimtari, le të themi, pak e pa llogaritur nga pikpamja strategjike, sepse Putin është ai që është diktator, luftënxitës etj etj. Por nuk është Putini që bëri këtë Rusi luftënxitëse. Është Rusia që prodhon udhëheqës luftënxitës. Rusia prodhoi Ivanin e tmerrshëm, Rusia prodhoi Katerinën, Rusia prodhoi Pjetrin, Rusia prodhoi Stalinin. Pra, është një komb imperialist ekspansionist i cili kërkon vazhdimisht dhe Putini është një ndër krijesat e tija. Mos ndoshta goditja e tij mund të bëjë ardhjen e një koke më të nxehtë, sepse në qoftë se shohim Medvedev dhe të tjerë janë akoma me ekstremist në ato të tyre dhe ndoshta ka të drejtë Trumpi kur kërkon një lloj partneriteti me Putinin. Parë nga këndvështrimi jon patjetër që kështu është, domethënë është shumë pa hyrë në frazeologjinë është shumë përfitim, është me shumë përfitim për situatën në tërësi, një mirëkuptim me presidentin e Federatës Ruse. Ajo që më bën mua të besoj që atentati ndaj atij ka shumë shanse të ketë qenë i vërtet. Shiko, ne gjykojmë gjithmonë mbi bazën e atyre si mundohemi të bashkojmë pikat, dëgjojmë gjë këtu, dëgjojmë atje dhe kush na mendojmë që shkon me njëra tjetrën. Pra nuk është se kemi në një evidencë të plotë që themi ka ndodhur kjo e ka ndodhur ajo. Po duke bashkuar pikat, duke dëgjuar një lajm këtu, një lajm atje, na bën të besojmë që ka pasur atentat. Atentati i cili përputhet me mënyrën si funksionon CIA, me mënyrën si funksionon mënyra amerikane të menduarit, që duke hequr kokën, Ti mendon se ia preve, domethënë nuk rritet më gjarpri. Ndërkohë, Ndërkohë që ata vetë nuk janë kështu, se Pentagoni mendon ndryshe, departamenti ndryshe. Jo, po dhe, dhe në Rusi, është plotësisht shumë e saktë ajo që thatë ju, edhe të gjitha shenjat janë që Putini ka luajtur rol më shumë frenues ndaj luftënxitësve rusë, se sa ka qenë ky luftënxitës. Domethënë koka të nxehta në në Duma dhe në në elitën ruse ka sa të duash. Kështu që mund të shkonte në një përshkallëzim të mëtejshëm situata në qoftë se do të kishte ndodhur që të ishte vrarë. Por e gjitha Shiko, ju me të drejtë bëtë një përshkrim shumë të saktë çfarë ka ndodhur në Rusi historikisht që nga koha e Pjetrit të Madh deri tani. Por mos harrojmë që një rol jo të vogël kanë luajtur dhe se si janë sjellë të tjerët ndaj Rusisë. Domethënë, unë kam përshtypjen, unë kam përshtypjen që europianët mbasi kanë mbaruar punë me luftrat e tyre të brendshme civile dhe janë bashkuar apo Italia apo Gjermania, mbasi kanë zgjidhur disa probleme me njëri-tjetrin me luftra apo me me gjakderdhje, të gjithë janë vërsulur Rusisë, Napoleoni dhe Hitleri, dhe kështu që edhe këta kanë pjesën e tyre Jo vetëm, jo vetëm. Ivani i Tmerrshëm u krijua si rezultat i sulmeve që bënte perandoria polako-lituane, Pjetri për shkak të perandorisë suedeze, sulmeve, kafshimeve, është një kombinim gjërash dhe është interesante të vihet re, unë ndjek me shumë vëmendje John Mearsheimer, më duket është një shkencëtar politik i shkollës realiste, Më duket që është më afër se shkollat e tjera në të kuptuarit e pse shtetet sillen në këtë formë. Dhe shtetet sillen për shkak të sistemit anarkik, për shkak se nuk ka mbrojtje, nuk ka, domethënë edhe Ukrainës kur e sulmoi Rusia nuk kishte ndonjë numër telefoni që thoshte hajde se po më sulmuan këta dhe të vinte dikush edhe t'i kritikonte rusët apo kështu me radhë kur Hitleri sulmoi Rusinë apo kur Rusia sulmoi ku di unë një shtet tjetër. Kështu që në këto kushte gjithë shtetet përgatiten për luftë. Dhe në momentin që ka një mungesë ekuilibri në në armatim edhe në forcë, fillojnë e ndodhin luftrat. Kështu që roli i gjithë bashkësisë ndërkombëtare është si t'i pakësojë efektet negative të luftrave, por është e pamundur që t'i shmangësh sepse janë në vetë natyrën e organizimit shtetëror. Po të shikosh, ka një gjë shumë interesante, të gjitha shtetet bazohen në mitet e nacionalizmit. Pra, shteti, kombi shqiptar ka mitet e tija të luftës kundër turqve, kundër grekëve, kundër siç kanë grekët kundër këtij e kundër atij, siç kanë rusët kundër atij. Pra, të gjithë ne edhe grekët dhe serbët themi ç'na kanë bërë këta fqinjët tanë, ne s'do t'i punojmë, po pra, t'i kemi në dorë. Në fund të ditës janë bërë shumë përpjekje për të rishikuar tekstet e historisë sepse ngjallin frymën e armiqësisë midis shteteve, midis kombeve. Dhe në fund të ditës është lënë përgjysmë sepse në momentin që ti i heq shteteve të drejtën për të bërë mitin e nacionalizmit, atëherë i jep të drejtën që të ekzistojnë, i, i heq të drejtën që të ekzistojnë. Kështu që ne kështu do ekzistojmë, sepse shteti është baza, është njësia bazë e gjithë sistemit ndërkombëtar. Dhe ka që ka filluar 300-400 vjet përpara, do të jetë deri në një të ardhme që ne nuk e parashikojmë dot deri sa do jetë. Dhe brenda kësaj të merren të gjitha masat që kjo të mos kthehet në vdekjeprurëse, të mos kthehet në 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 vllavrasëse. Dhe për këtë nuk mungojnë periudhat e, e paqes dhe të qetësisë. Ajo që të bën përshtypje shumë është karakteri ciklik i luftrave, që koincidon me karakterin ciklik të ekonomisë, të borxheve dhe të maturimit të borxheve dhe të mospagimit të borxheve. Pra, të kthen mbrapsht në kohën 2, 3.000, 4.000 vjet përpara, ku është një studiues amerikan, Michael Hudson, i cili thotë Bibla e parë hebre, thotë që e ka marrë nga Kodi i Hamurabit dhe ai nga e ka marrë nga Somersat më përpara, në 50 vjet do duhesh të faleshin borxhet individuale. Dhe në qoftë se nuk faleshin borxhet individuale, atëherë vinte revolucioni ose fatkeqësia natyrore ose luftrat, të cilat po njësoj bënin të njëjtën gjë si falja e borxheve. Kështu dhe kjo gjë vihet re tash kemi një kombinim të të gjithë faktorëve, borxhi ndërkombëtar është në kulmin e vet, më duket rreth 110 trilion dollarë sot borxhi i të gjithë shtetet i kanë dikush njëri tjetrit, por në fund të ditës gjithë i kanë borxh bankave. Dhe ata që janë më të interesuarit që të të shkohet drejt luftës janë ata që kanë bankat sepse ata nuk kanë më kolateral, nuk kanë më se si të japin e të marrin borxhe. Ndërkohë presin që të marrin atë interesin nga nga borxhet. Kështu që e gjithë ky karakteri ciklik i, i financës me këtë periudhë që po jetojmë jemi në një moment shumë të rrezikshëm që do kërkonte vërtet një pjekuri politike të madhe për t'u kapërcyer. Edhe lexim të mirë të historisë. Ndërkohë juve e cituat, unë ju ndërpreva, po tashti dua që ta shtjellojmë temën e pamundësisë së Trumpit që të bëjë një paqe. Rubio deklaroi në një moment, kemi edhe punë të tjera për t'u marrë, jo vetëm Ukrainën edhe me por prap. U rikthyen. Ndërkohë mua më duket se Europa në një moment po u shmang vëmendja e Rusisë, e Shteteve të Bashkuara, është gati të kapi armët edhe të lëshohet. Më kujtohet pak ajo meqë përmende edhe borxhet, lufta e parë botërore, arsyen kryesore pati sepse ato bonuset e thesarit të perandorisë ruse i kishte të gjitha Franca dhe në momentin që do binte Rusia, Franca dilte zbuluar, kështu që filloi luftën Rusia për të mbrojtur Serbinë, u hodh Franca, mbas Francës Anglia, pra ishte një luftë ekonomike në thelbin e saja. Jemi në një moment kur të gjithë po i lëshohen Rusisë. Të gjitha këto shtete janë me popullsi të plakur, me borxhe të mëdha, me përqindje shumë më të larta sesa GDP-ja e tyre, që është borxhi. Pra, dështojnë amerikanët, tërhiqen amerikanët, kancelari gjerman thotë merrni raketat Taurus, godisni në thellësi Rusinë, të godasësh fuqinë e parë bërthamore të botës në thellësi, që deri tashti, ok, mund ta falin që ti godet Kurskun, po po filluan e ra shi raketash mbi Moskë, ndryshon loja. Ka për t'iu kthyer Berlinit, nuk do nuk do merret më me Kievin. Jemi në në këtë situatë ambasador? Që ka karakteristikë jashtëzakonisht e dallueshme e gjithë kësaj lufte. Ndoshta ishte pyetja pak e gjerë, duke jo, e kuptoj, nga e kuptoj. Dështimi i tyre apo dështojnë amerikanët, mund të vijë një moment që tërhiqen këta pastaj kalojmë edhe te europianët. E kuptoj. Ë gjithë një komponente shumë e rëndësishme e gjithë kësaj lufte, e gjithë kësaj kontradikte është edhe mënyra e të treguarit. Pra, kush kontrollon narrativin, kush kontrollon këndvështrimin. Në qoftë se ne dëgjojmë gjithmonë agjencitë perëndimore që i vendosin objektivat e Rusisë me gojën e tyre, pra se kush janë objektivat e Rusisë, ne i mësojmë nga France Press apo nga Associated Press apo nga CNN apo dhe nuk kemi asnjë shans që të dëgjojmë. Pra këta thonë që Putini donte ta pushtonte për 3 ditë, po s'e pushtoi as për 3 vjet, as për 30 vjet. A donte vërtet ta pushtonte? Sepse me sa dëgjoj unë nga Rusia, ata donin vetëm që të bënin një marrëveshje, donin vetëm të jepnin një shenjë që kjo që po ndodhte në Ukrainë nuk ju pëlqente. Dhe tashti të vim ke mënyra se si trajton Trumpi dhe Amerika, shtypi amerikan që janë vërsulur gjithë dështim, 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 dështim. Në fakt, Amerika është pjesë në luftë. Dhe vetë Trump dhe shumë autorë amerikanë e kanë quajtur luftë ndërmjet midis Amerikës dhe Rusisë. Amerika luftë me prokurë. Luftë me prokurë, Amerika ka paguar parat, ukrainasit kanë dhënë gjakun edhe djersën. Pra, ato 61 miliardë që u miratuan vitin e kaluar nga administrata Biden janë ende në lëvrim. Pikëpyetja e madhe është për zotin Trump, pavarësisht i dështojnë apo nuk i dështojnë ndërmjetësimi, ai është vetë pjesëmarrës në luftë. Çfarë do bëjmë matanë 61, mbasi të harxhohen 61 miliardët? Do fusin në Kongres një një ligj të ri për një paketë të re ndihmash për Ukrainën? Apo do i thotë europianëve jepjani juve këto para që europianët s'kanë asnjë lek, s'kanë ku t'i gjejnë, as as borxh nuk kanë ku të marrin, që të, mbul, të mbulojnë këtë ndihmë që i kanë dhënë amerikanët Ukrainës. Nga ana tjetër, dhe vetë ndihma ushtarake konkrete, marrim raketat Patriot. Raketat Patriot që kanë këto sistemi mbrojtjes Patriot që kanë ukrainasit, kanë mbetur pa raketa interceptimi, pra është bateria e Patriotit, e shikon që po vjen raketa ruse, e di se si mund ta qëllojë, po ka i mungon raketa që duhet niset që ta asgjësojë raketën ruse. Nuk kanë. Thjesht nuk kanë Rubio dhe nuk kemi më. Dhe i kanë thënë vendeve anëtare dhe vendet anëtare kanë thënë që ne na duhen për vete. Kështu që edhe raketat ATACMS amerikane që i kanë çuar atje janë në numër të kufizuar. Dhe rak, vim ke raketat Taurus. Po nisemi nga gjendja fizike. Gjermanët kanë gjithsej rreth 255 raketa. Mendohet që kanë çuar në Ukrainë 150, 100 i kanë ruajtur për veten e tyre në, në rast se do ju duhen. Çfarë dëmi mund të bësh me 150 raketa? Nga në kushtet kur me sistemet e mbrojtjes kundër raket ruse, Të paktën më shumë se gjysma do asgjësohen në ajër, nuk arrin. Megjithëse këto kanë një sistem që fluturojnë ulët edhe kanë një sistem penetrimi shumë më të lartë se sa raketat franceze dhe angleze apo dhe ATACMS amerikane. Pra janë një armë shumë më eficiente në sulm se sa të tjerat deri tani. Po gjithsesi suksesi i tyre është i kufizuar. Kjo është për anën teknike, të numrave dhe të aftësive që kanë ato. Të vim ke ana politike. Kryeministri, kancelari Merz, thotë që do i japi dhe do i udhëzojë që të qëllojnë objektiva në thellë në Rusi. E para, politikisht është një lojë jashtëzakonisht e rrezikshme nga ana tjetër, sepse ai nuk ka më shumë se 30-35% mbështetje të gjermanëve. Dhe nuk është çudi që në qoftë se këto gjëra shkojnë keq, mund ta humbasë edhe atë mbështetje dhe të mos jetë në gjendje ta shtyjë as deri në fund të vitit gjithë mandatin e tij si kancelar. Nga ana tjetër, sondazhet tregojnë që AFD-ja ka kaluar Kristian Demokratët, ëh. Po pra, po pra, dhe mos themi atë tjetërin që për t'u zgjedhur kancelar iu desh ndihma e komunistëve, domethënë jo për ta votuar si shumicë, po ai humbi herën e parë, dhe pastaj për të bërë një ndryshim në procedurë, do duhej që të votoheshin 2/3 dhe parlamenti ndryshonin procedurën për t'i dhënë mundësi që të votohesh brenda ditës edhe një herë për herë dytë. Dhe këtu, alo alo, Die Linke, komunistët u bashkuan me këto të qendrës djathtë dhe e ndryshuan procedurën, pastaj u votua edhe një herë dhe me herën e dytë fitoi. Kështu që të gjitha këto hollësirat janë për të vënë në dukje që pozitat e tij politike të brendshme janë shumë të lëkundshme, pavarësisht që ai duket njeri super konfident në mënyrën se si shprehet dhe si flet. Ana tjetër, për teknike dhe politike e problemit është që raketat Taurus gjermane janë të programuara me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Domethënë, këta nuk i lëshojnë dot, në qoftë se ekspertët gjermanë nuk punojnë me ekspertët amerikanë për të pasur akses ke satelitët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që në fund të ditës janë me kodet e aksesit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për të goditur. Që do të thotë, në qoftë se goditen objektivat në Moskë, do të thotë janë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës pjesë e goditjes në Moskë dhe nuk ka se si rusët mos mbajnë shënim që po goditen nga një aleancë europiano-amerikane në objektiva të ndjeshme strategjike apo të llojit tjetër në Moskë. Se si do reagojnë rusët, kam parasysh përsëri John Mearsheimer që thotë në të kaluarën kur u dha leja herën e parë si do të në Biden dhe Biden miratoi një herë që të goditën objektivat dhe ai tha në varësi nga dhimbja që do ndjejnë. Në qoftë se goditja do të goditen objektivat të cilat vërtet do ju dhëmbin rusëve, atëherë hakmarrja e tyre do jetë e tmerrshme. Në qoftë se do goditen, nuk do bëjnë atë dëm për ashtu. Kështu që në këtë rast kemi një gjë të themi për zgjedhje strategjike, sepse në fund të ditës, për shkak se Ukraina nuk i ka, dhe as Gjermania nuk i ka, apo vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë aftësitë e survejancës edhe të rikonjicionit dhe të përcaktimit të objektivave, që bëhet e gjitha nga Gjermania, në rast se do të përzgjidhen objektiva që nuk e përmbushin atë prekjen e thresholdit që rusët mund të reagojnë ashpër, atëherë gjitha do mbetet një lojë në public relation që ne ja dham, po ata i përdoren, po si përdoren, po dhe tjera dhe do të kapërcehet edhe kjo situatë. Për ndryshe, në qoftë se vërtet e prek në nerv, prek në nerv, atëherë besohet që mund të ketë pasoja realisht sipas Medvedev, që i kthen përgjigje presidentit Medvedev, ish presidenti rus, që i kthen përgjigje zotit Trump dhe i thot, në qoftë se ju nuk e dini se çfarë është më keq, po ja kujtoj unë që më e keq se sa kjo që po ndodh është lufta e tretë botërore. Pra, ka aq koka të nxehta në Rusi që mund të reagojnë edhe në një mënyrë shumë më të ashpër. Problemi i jashtëzakonshëm është që në atë që quhet media kryesore, mainstream media, ka një relativizim të luftës në mënyrë të frikshme. Pra, unë kur lexoj çfarë shkruajnë, qoftë në Itali, qoftë në Gjermani, qoftë në Angli, qoftë në Francë. E di çfarë, më fal, po ju bër një ndërhyrje ambasador, një analist i anatemuar si Orsini, është një e cilin ne kanë akuzuar për putinist, po të cilit i kanë dalë që të gjitha tha, e keni parasysh tha që neve po shkojmë drejt një lufte tha ku kemi vetëm 50 tanke operativ tha, dhe ato që janë raketat bërthamore që neve mund t'i kundërpërgjigjemi Rusisë, janë vetëm ca hekura të ndryshkur, të cilat edhe këto i komandojnë Shtetet e Bashkuara. Dhe lind pyetja tjetër, të cilën do t'ja u bëj, sa Shtetet e Bashkuara mund të kundërpërgjigjen me armë bërthamore nëse Rusia godet, le të themi, Lituaninë ose Poloninë, po ose qoftë edhe Francën, e cila se të gjithë ekspertët ushtarak thonë, dakord, kanë armë bërthamore. Problemi është sa je në gjendje t'i çosh këto armë bërthamore mbi kokën e kundërshtarit. Se armë bërthamore ka dhe Kim Jong-uni, po s'është në gjendje të kaloj kufirin. Që ka ajo që kisha që nisa të thosha ka lidhje me këtë. Ka jo ka lidhje me këtë. Relativizimi i përdorimit të armëve, relativizimi i luftës. Pra, kthimi i luftës në një gjë shumë të zakonshme. Do armatosemi, do shkojmë, do i tregojmë vendin Rusisë. Kush do armatoset? Do shkojnë djemtë e Italisë luftojnë në Rusi dhe në Ukrainë. Përse? Kur ka shumë mënyra të tjera që mund të merresh vesh edhe të zgjidhësh problemet me paqen. Në qoftë se vërtet rusët do vinë deri në Itali, patjetër që italianët do duhet luftojnë për atdheun e tyre. E kështu me radhë, polakët e. Po unë kam shërbyer në Poloni për 5 vjet dhe Nuk ma merr mendja që rusët nuk e dinë atë që di unë, kur që kam mësuar në Poloni, që nuk do me i pa njeri me sy. Atëherë si ka mundësi që do të dojë tjetri të vijë atje kur ti je në tokë të, të djegur, je në tokë të, të ndezur. Dhe e, unë jam i sigurt që rusët kanë thënë me veten e tyre shyqyr shpëtuam nga polakët kur u tërhoqën në fund të viteve 90, se sa e, kështu që Por ama, në rast se, se, në, në rast se do të ketë vërtet një inkursion të NATO-s, le të themi, të, në, siç e shpjegova pak më përpara, me ndërhyrjen e raketave që komandohen dhe nga amerikanët dhe nga gjermanët apo polakët, ë, atëherë vërtet që mund të presin në një reagim të ashpër nga rusët. Por, siç po thosha, ajo që nuk më pëlqen dhe më duket që ne të paktën, aq sa kemi mundësi, dhe më vjen shumë mirë që ekzistojnë studio si kjo e juaja ku vërtet mund të flasësh hapur edhe edhe pa droje se po të censurojnë ato që thua. Do, lufta është një gjë e tmerrshme. Aq më tepër për një vend si joni që kemi bazuar gjithë këtë turizmi, në momentin që do të ketë një hije lufte, kush do vi këtu për turizëm pastaj, nëse do mendojnë që do ketë dron që do hedhin në erë aviona. Qoftë edhe edhe retë e qoftë edhe atmos, që dhe atmosfera. Atmosfera, në qoftë se do shpërthej, le të themi një raketë në Poloni, raketë bërthamore, ty s'të vjen më njeri për turizëm këtu. Aq më tepër për sa kur vjen puna ke armët bërthamore dhe është shumë për t'u çuditur pse këta që kanë marrë këtë kryqëzat anti-ruse, nuk shikojnë mënyrën si funksionon Këshilli i Sigurimit, mënyrën si funksionojnë Kombet e Bashkuara. Pse në Kombet e Bashkuara ca janë më të barabartë se të tjerët? Pse janë pesë shtete të cilët kanë ca të drejta më shumë se të tjerët? Pse kanë të drejtën e vetos? Sepse kështu është ndërtuar i gjithë sistemi ndërkombëtar. Dhe tashi kur sistemi ndërkombëtar është i ndërtuar në mënyrë të tillë, kur siguria, padyshim ukrainasit kanë të gjithë drejtën e Zotit të zgjedhin vetë se çin duhen të kenë aleatë dhe si në çfarë organizate do duhen të bëjnë pjesë. Po nga ana tjetër, po njësoj e barasvlefshme me këtë është dhe parimi tjetër që siguria Është e pandashme, nuk mund të sigurosh ti sigurinë tënde në kurriz të atij tjetrit. Dhe në kurriz të atij tjetrit që është edhe ndodhi që është edhe anëtar i Këshillit të Sigurimit, ndodhi që është edhe fuqi bërthamore. Kështu që në këto kushte Finlanda jetoi 80 vjet me status neutral pranë Bashkimit Sovjetik. Jo vetëm, po trupat speciale kishin të drejtë të ndërhynin në territorin. Për shembull, për të kapur një spiun, një dezertor, Spetsnaz kishin drejtë të hynin në Finlandë. Kështu që mua më duket se ekzistojnë të gjitha mundësitë që të mos vazhdohet më tej me luftën, të gjindet një mundësi edhe për të garantuar tërësinë territoriale të Ukrainës, sepse është vërtet për, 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 për të ardhur keq kur ka negociatorë si Keith Kellogg, ai gjenerali i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që Mendohet se është i dërguar i Trumpit, po Trumpi përdor dy të dërguar, përdor dhe Witkoffin, përdor dhe Kelloggsin. Domethënë dhe ky Kelloggsi duket sikur është pjesë e këtyre neokonëve më shumë se sa Witkoffi që është i, i besuar i Trumpit. Megjithatë thënë, kush janë kushtet e rusëve për për të bërë paqe, ne s'na i dhanë, duhet na i dhanë, se nuk po të na japin do vazhdojmë bisedimet. Rusët i kanë bërë të qarta me mijëra herë se kush janë kushtet e tyre për paqe. Problemi është si do akomodohen, a janë të akomodueshme dhe unë kam përshtypjen që neutraliteti apo ku di unë sasia e forcave të armatosura janë gjëra që mund të negociohen lehtësisht, domethënë kur vjen puna ke tërësia territoriale, fare mirë mund të ketë kështu klauzola kalimtare për një periudhë këtu, që do garantohen të drejtat e rusisht folësve atje. Pra nuk është krejt e pamundur që të bisedohen të gjitha çështjet dhe të zgjidhen në kuadrin e institucioneve dhe të strukturave ndërkombëtare që ka krijuar shoqëria njerëzore deri më sot. Dhe kjo, të themi, tendenca për të çuar njerëzit në luftë edhe për të zhdukur gjenerata të tëra, qoftë ukrainësish edhe qoftë rusësh, duket krejt si e pakuptimtë. Ndërkohë, ambasada, më falni, administrata amerikane duket se ka një lloj shkëputje nga ky deep state i vet, domethënë Rubio, Vance, tjetër thonë ata, ndërkohë që administrata, Pentagoni, CIA, Departamenti i Shtetit ende nuk nuk është dukshëm, po këto të dyja veprojnë në shinat e tyre, nuk është se po po e vrasin shumë mendjen për çfarë thotë presidenti, llogaritur edhe nga rasti i fundit që përmendët juve. Kam frikë se ke të drejtë, domethënë në në krahasim me atë tërshëllëmën me të cilën erdhi zoti Trump në zyrë në datën 20 janar, unë prisja që të. Dilte uji nga Hengli, nga CIA, nga CIA, apo nga Pentagoni, apo nga Departamenti i Shtetit, në fakt nuk është se ka ndonjë reformë të dukshme në personel, por diçka ndoshta mund të ketë në mënyrën se si veprohet. Shiko, po të po të shikosh çfarë ndodhi me bombardimin e Jemenit edhe me luftanijet amerikane në Detin e Kuq, është goxha për t'u shqetësuar për gjendjen në të cilën ndodhet aftësia luftarake, ushtarake e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Duket sikur kemi të bëjmë me një armatim të cilit i ka kaluar koha prej 20-30 vjetësh dhe ato janë më shumë, siç thonë, sitting duck, një patë e mbetur në batak, ato aeroplanmbajtëset gjigande përballë raketave që janë zhvilluar me kalimin e kohës. Kështu që në këtë këndvështrim as personeli në Pentagon nuk është reformuar sipas atij vrulli me cilin hyri Pete Hegsethi në zyrë, po kam përshtypjen që edhe i gjithë rishikimi i programit të armatimit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndonëse buxheti mbeti po ai, rreth 1 trilion dollar, nuk duket që të ketë një doktrinë të re se si duhet qasur kërcënimeve të reja që vijnë nga luftrat moderne. Domethënë, asnjeriu nuk kishte marrë mendja që dronët mund të ishin një mjet kaq efekt dhe tash i bie që të rishikohet e gjithë doktrina ushtarake se si duhet si mund të sulmohet dhe si duhet mbrojtur nga dronët, për nuk po flasim pastaj për investimet që duhen bërë për prodhimin e tyre. Po gjithë qasja ndaj doktrinës ushtarake është krejt e ndryshme. Po që të vim tek reforma në ato tre institucionet, të cilat Trump i ka përmendur disa herë në fushatë edhe në periudhën e tranzicionit, përfshi dhe FBI-n. Nuk shikojmë që të ketë ndodhur asnjë gjë. Ai Kash Patel, që është drejtori i FBI-s, tha unë të nesërmen do i nxjerr 7000 punonjës të FBI-s që të kapin të keqbërësit në rrugë dhe do vendos një tabelë atje që ky është muzeu i Deep State, natyrisht në mënyrë figurative. Po nuk më duket që ka ndruar absolutisht asnjë funksionar të FBI-s me Del gjithmonë një gjykatës që e bllokon. Patjetër. Patjetër, dhe kjo është Jo, po, në qoftë se është një, ti edhe e thyen atë gjykatësin, por kur të dalin 40 gjykatës dhe të bllokojnë majtas, djathtas, përpara, mbrapa. Se sa e drejtë është ajo që donte të bënte zoti Trump duke reformuar, duke i përzënë gjithë nga puna, duke i vënë gjithë të rinj të tjerë, kjo është një çështje tjetër. E bëshme apo e pabëshme. Ajo që po diskutojmë është që donte ta bënte dhe nuk e ka bërë. Dhe në këtë përpjekje, vitet do kalojnë dhe mas 4 vitesh do thotë që unë doja ta bëja, po s'më la Deep State prapë si 4 vjet përpara. Dua një mandat tjetër. Vetëm që, shiko, ne jemi në prerjen e shumë kontradiktave, domethënë, kontradikta lufta... Do me thënë, ambasador, vërtet që Trump mund të mos ja dal, por çfarë kërkon Trump është e drejtë. Kam përshtypjen, po, kjo e tregon më saktë se çfarë mendoj unë, kjo që sapo thatë. Do me thënë, duhet të ndroj diçka, nuk mund të vazhdojmë më kështu. Nuk mund të vazhdohet siç është. Po, problemi në cilin jemi është që ka prerje të shumë kontradiktave. Lufta në Ukrainë është sa çështje sigurie, aq edhe çështje narrativi, është edhe çështje, domethënë, le të themi, civilizimesh, sepse duket që përpjekjet e Europës dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të izoluar Rusinë përmes sanksioneve kanë dështuar për faktin se ai që quhet Global South, jugu, bota e tretë, bota e pazhvilluar, është më shumë me Rusinë se sa me Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo me Perëndimin në tërësi, qoftë edhe për ato paragjykime që kanë mbetur nga mënyra si janë sjellë europianët me ta në të kaluarën e tyre koloniale. Po, përfaqësojnë kolonizatorët Eksakt. europianët. Po qoftë edhe nga mënyra se si sillen sot me një lloj përbuzje, me një lloj mendjemadhësie, me një lloj të parit nga lart. E vendosim ne, po do ta zbatoni dhe ju. Që e konsiderojnë veten, domethënë, këta e kanë të vetë ndjerë, ju duket sikur sillen normalisht. Po për ne që jemi nga ana tjetër, ne e ndjejmë mënyrën se si ata shpeshherë na nënçmojnë, na përqeshin, na përbuzin, nuk tregojnë atë respekt që tregojmë ne për ta. Dhe të gjitha këto janë në të njëjtën kohë bashkëlidhur me rritjen e Kinës, rënien e Amerikës, sepse vërtet që nuk ka rënie të Amerikës në terma absolute, por në terma reale ka goxha, sepse në qoftë se dikur kanë qenë 30-40% e prodhimit të përgjithshëm, sot janë 20-25%, Kina po shkon 20, Indonezia rritet, Brazili rritet, India rritet, Rusia gjithashtu është një aktor me kështu në vorbullën e gjithë këtyre kontradiktave, vërtet që duhet shumë gjakftohtësi. Dhe diplomaci, të cilës shumë pak po i kushtohet vëmendje, më shumë po, po janë në plan të parë kokat e nxehta me raketa dhe me sulme dhe me sanksione, se sa diplomacia me... Pase, ambasador, kjo vjen edhe për shkak që shpesh herë fuqitë e vjetra, kur nuk ia dalin dot me kompetitivitet ekonomik dhe teknologjik, për shembull të gjithë i ka habitur ky shpërthim i Kinës teknologjik, asnjëri nuk, gjithë, të gjithë janë me mendësinë e para 30 vjetëve, ama mall kinez, ndërkohë që mallrat kineze po bëjnë makinat elektrike, për shembull, po po e vënë në pozitë qesharake industrinë automobilistike gjermane, e cila është një industri e cila është vlerësuar nga të gjithë, po jo vetëm në këtë pikë, edhe në pikë të tjera, po bëjnë aeroplanmbajtësen e tretë, të mos gaboj. Kanë, po paraqesin aeroplanët e gjeneratës së pestë dhe të gjashtë që konkurrojnë me ata amerikanë në di aspekte, në disa aspekte kanë frikë, po s'janë më mirë. Ambasador, një pyetje të fundit kisha. Më duket, përshtypja ime, qofsha i gabuar, sikur Amerikanët e tërhoqën zvarrë Europën në luftën me Rusinë, me sanksionet me njërën me tjetrën, administrata Biden. Tashti amerikanët u tërhoqën dhe mua europianët më duken si ajo pula pa kokë që i kanë hequr kokën po vazhdon e ecën instinktivisht në rrugën e luftës. Apo ka diçka më të thellë brenda tyre? Dhe nuk po arrijnë ta kuptojnë që duke parë hartën e botës, siç thoshte një analist, Europa është ky gadishull i vogël Euroazisë, e keni kuptuar këtë, a s'e keni kuptuar? Ë, vëzhgimi është shumë i saktë. Domethënë, ndërkohë që e ndoqën me të dy këmbët drejt një gjëje e cila ishte, të themi, totalisht në dëmin e tyre ekonomik. Çmime, gazi, gjithçka. Totalisht. Humbën tregun kinez dhe furnizimin me lëndë para ruse. Ka thënë Borrelli në mënyrë shumë të përmbledhur, domethënë bota ndryshoi për neve sepse humbëm tregun kinez dhe lëndët e para ruse. Kështu që Kina nuk firmos me çeqe, thoshte një analist gjerman. Kështu që është shumë e vërtetë, saktë, domethënë që i vajtën pas të bindur. Ajo që ka ndryshuar Se unë mendoja që europianët do t'i shkonin gjithë gaz mbrapa Trumpit, sa doli për për paqen, jo. Problemi është që qysh në krye të herës, në në 20 janar, administrata Trump i bëri me dije që nuk ju dua më dhe dërgoi J.D. Vance-in në Mynih dhe i tha që ne s'kemi më punë bashkë. Kështu që në këtë këndvështrim europianët e ndjejnë që Amerika nuk është më aty për ata. Pra, raportet midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Europës kanë ndryshuar në mënyrë përfundimtare. Ka të dhëna që unë i besoj shumë fort, që në qershor, në qershor në samitin e Hagës të NATO-s, mund të njoftohet tërheqja e trupave amerikane nga Gjermania dhe nga Italia, domethënë pjesë ndoshta jo esenciale, por që mund të japin një mesazh që shiko se ne nuk kemi më punë këtu, zgjidhini vetë hallet që keni me njëri-tjetrin, sepse në fund të ditës mendohet sikur ato trupa janë aty për t'u mbrojtur nga rreziku rus apo apo sovjetik, po në fund të ditës janë aty për të mos i lënë europianët që të bëjnë luftë me njëri-tjetrin. Dhe kjo është frika kryesore që kanë europianët që i janë tmerruar nga tërheqja e trupave amerikane se mund të vinë në një situatë ku Gjermania do armatoset dhe do armatoset me lekët e italianëve dhe lekët e gjithë të vegjëlve, që ata të marrin borxh dhe këta të paguajnë borxhet pastaj ndërsa industria e luftës të jetë në Francë dhe në Gjermani. Nuk janë thashetheme që po i përhap unë, janë vetë të jo, përfaqësues e Italisë edhe të vendeve të tjera të vogla, të cilët kanë dhënë alarmin tashmë. Edhe po të shikosh edhe këto aleancat ad hoc, Mbretëria e Bashkuar s'ka lidhje fare, dhe pastaj Francë, Gjermani dhe Poloni, bëhen këto të katër, katër moskëtjerët edhe vendosin këto për fatet e Europës, ndërkohë që Bashkimi Evropian sfumohet totalisht, domethënë dhe, dhe 24 shtetet e tjera që janë pjesë e 27. Spanja, Italia... Ta ndjejnë veten të marginalizuar, por pse vepruan ashtu atëherë dhe pse veprojnë tash këtu? Ndryshimi është administrata amerikane. Ishte Biden dhe këta i vajtën gjithë nga mbrapa. Rrezik po të ishte Biden përsëri, këta do të kishin vajtur prapë mbrapa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por duke qenë se është Trump dhe Trump i ka thënë që unë s'kam më punë me juve, dilni për zot vetes, dhe këta janë të tmerruar nga nga fakti që nuk kanë nuk kanë më mbrojtje, nuk kanë më mbështetje. Dhe duan të shtypin Rusinë? Dhe mënyra e vetme është që këta të bëjnë rreziku rus i bën që të armatosen. Duke u armatosur do do arrijnë të krijojnë atë fuqi mbrojtëse që do ju do jua heqin Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse shiko, sado që Rusia mundet të ketë apo të mos ketë, atë nuk e di, qëllime agresore ndaj Polonisë dhe Gjermanisë apo Francës. Megjithatë, po, më detyron ta them, po. Jo, në momentin, shiko, Putini tha, kemi 16 milion kilometra katror të nënpopulluara, ç'na duhen të tjera. Po. Okej, po, nuk funksionon kështu. Në ligjet e çështjeve, në ligje, në ligjshmërinë apo në ligjësinë e çështjeve të sigurisë, në momentin që ka një vakum të jashtëzakonshëm sigurie, pra nëse Rusia ka 30 milion ushtarë dhe Bashkimi Evropian ka 3000, në mënyrë të natyrshme ti nuk je i barabartë. Në mënyrë të natyrshme ti je i presuar dhe i të themi i detyruar që të ndjesh. Pra, në çështjet e funksionimit të shteteve, raporti i ekuilibrit të forcave luan rol të jashtëzakonshëm. Kështu që në këtë këndvështrim, prandaj europianët do harxhojnë gjithë ato lekë që të armatosen dhe të jenë element, të themi, i barabartë, i baraspeshuar në përplasjen e forcave midis Rusisë dhe Europës, në mënyrë që të ruajnë ekuilibrin e tyre. Kjo nuk marr të them, nuk marr përsipër të pretendoj se gjeta çelësin e pyetjes që bëtë juve, mund të jetë një problem shumë herë më i gjerë. Po një nga përgjigjet mund të jetë kjo, që ajo që ka ndryshuar në këtë raport është presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dikur ishte Biden, tash është Trump. Dhe marrëdhëniet që ka ndërtuar Trump me Europën, apo që i imagjinon të ardhmen, janë krejt ndryshe nga ato që kanë pasur deri tani. Një shpjegim që mua më mbush mendjen, po edhe i vetmi dyshim është që pse europianët mbasi tërhiqen amerikanët duhet vazhdojnë të blejnë gazin amerikan 3 herë më të shtrenjtë dhe nuk duhet të lidhen me Rusinë. Gjithsesi kjo mbetet një ndër enigmat e politikës. Po, patjetër që është enigmë e madhe, por ndërkohë europianët nuk shkëputën dot nga doktrina amerikane për decoupling, për të shkëputur një herë e mirë nga marrëdhëniet me Rusinë, për të shkëputur një herë e mirë nga marrëdhëniet. Do kemi një perde tjetër të hekur, thoni juve? Po. Do thonë të themi një paqe të nxehtë, do ketë paqe, por shkëmbimet ekonomike, kulturore me Rusinë, ishte interesante shumë biseda e një ish diplomati anglez që kishte qenë në St. Petersburg dhe tregonte se si ato elita ruse e St. Petersburgut, që dhe jam i sigurt është goxha ndryshe nga çfarë mund të flitet për rusët në Moskë apo në zonën e thellë, ku shpeshherë edhe për shumë studiues të tjerë ka një dallim të madh midis rusëve që jetojnë për këtej Uraleve dhe rusëve që janë matanë Uraleve në kuptimin e komponentës europiane dhe aziatike të shtetit rus. Dhe ai thoshte, elita e St. Petersburgut, përveç që nga sanksionet ka humbur shumë para, se kanë pasur shtëpia në Finland apo në Venecia apo në vende të tjera, por ajo që janë të zemëruar është qëndrimi i shokëve të tyre, i kolegëve të tyre intelektuale europian, të cilët i kanë shkëputur gjitha kontaktet me ta, sikur të jenë ata Putini, ndërkohë që ata vetë janë bërthama më substanciale e kundërshtimit intelektual dhe vizionar me presidentin e Rusisë. Pra, në këtë mënyrë si janë sjell kolegët shokët e tyre intelektual të të njëjtit profesion apo të të njëjtit prirje, i ka bërë që të jenë më shumë ata pro Putinit se sa të jenë pro Europës nga qëndrimi që kanë mbajtur këta. Pra, e gjitha çfarë po ndodh është e përmasave epike, domethënë, jo vetëm ndarje që ekonomike, gazi, marrëdhëniet ekonomike një tjetër, por po ndahen edhe karakteret njerëzore nga njëri tjetri, çka është vërtet shumë e dëmshme. Shumë e dëmshme, madje në ca universitete italiane hoqën edhe Dostojevskin për studim, domethënë që ishte një dhe ndërkohë që Putini i cili rrotulloi atë thikën në plagë dhe ju tha, ju kam thënë gjithmonë investoni këtu se Europa nuk na do. Kështu që jemi, domethënë, në pikën që mbetet gjithmonë një Rusi e frikshme, por unë ja kam më tepër frikën një Gjermanie të riarmatosur, sepse dy luftra botërore në fakt i ka nisur Gjermania, nuk i ka nisur as rusët dhe as Besoj që samiti i Hagës do të jetë jashtëzakonisht interesant për ta ndjekur se çfarë linje të mëtejshme do të zhvillohen ngjarjet, por ndërkohë mua më duket që jemi edhe përpara një qetësie si para stuhisë në të gjithë elektoratin europian, ku të gjithë janë shumë të fryrë me elitat në pushtet dhe mund të shpërthejnë nga momenti në moment në format nga më të ndryshme në kuptimin e po them e shesheve, se natyrisht që nuk pritet në një por më duket që situata politike në të gjithë Europën, nga Italia, për më keq akoma në Francë, në Gjermani, në Angli në mënyrë të veçantë. Kam frikë se do, do, deri nga vera mund të ketë njerëz që të mbushin sheshet me kërkesa për ndryshim të situatës. Për ndryshim të situatës. Ndërkohë, ajo që bën përshtypje që thatë juve lufta, po bëj konkluzionet e bisedës, megjithëse do doja ta vazhdoja, janë vrarë 17.000 fëmijë në Gaza dhe asnjëri s'i bën më përshtypje. Ndërkohë që vetëm 25 vjet përpara, për shumë më pak në Kosovë ndërhyri NATO-ja dhe rrëzoi. Pra bota gjithmonë po vjen e bëhet më e pandjeshme ndaj luftës dhe kjo është e frikshme sepse në vitin thonë në vitin 1913 asnjëri s'mendonte që do kishte luftë dhe asnjëri s'e di se thonë nganjëherë që pashaporta e Zogut lëvizin pa vizë. Jo, Europianët lëviznin të gjithë pa viza, nuk kishte viza, boll paraqisje një pashaportë ti lëvizje shkoje kudo. E pra kjo Europë pastaj bëri dy luftëra të përgjakshme, shpresojmë që nuk do jetë rasti i tretë. Absolut. Ambasador, si gjithmonë kënaqësi. Faleminderit juve për ftesën, si gjithmonë. Faleminderit. Faleminderit dhe juve që na ndoqët. Natën e mirë.